Zotja Rullau, duat ju pyes për diçka që realisht duket se është kthyer një pikpyetje të madhe. Kur ti thot jam dakord me çfarë u fol, po themi, pavarësisht se Borrell thot të kundërtën. A është tërhequr Kurti nga kërkesa që thoshte nuk ka dialog me Serbin, po sumoron masa ndaj tyre? A këto janë deklarata politike të cilat unë fort ju mësu që 20 vjet me deklarata të tilla si të politikanëve në Kosovë, zoti Kurti është vazhdimësia asaj çfarë që 20 vjet unë kam raportuar edhe kam folur, kështu që për mua këto janë deklarata politike për konsum të brendshëm. Por, mos harrojmë. Çka është më shumë me rëndësinë këtë situatë është që të identifikohet cila është pala konstruktive dhe pala ajo që pengon procesin. Deri tash, në imazhin ndërkombëtar ishte Kosova realisht, dhe ju e dini që ajo që nuk ishte pro marveshës, që nuk ishte pro negociatave, kishte disa veprime jo në koordinim me komunitetin ndërkombëtar, dhe ishte fajsuar Kosova. Tash, nga dje, nga jon që ka mund të kuptoj dhe ndër reshta, është që gjithashtu Kosova ka lëvizur në një hap para. Por, sa i përket asociacionit, unë e di që modeli më i përafër që po flitet, është ai të cilin e ka prezantuar organizata gjermane Friedrich Ebert Stiftung, është dikon të 80% le të themi asoj që ne e kemi lexuar dhe e kemi parë, natyrisht aty do të ketë elemente tjera dhe tjera. Ky është lajm shumë i rëndësishëm, ju po zbuloni propozimin që mund të pranohet me shumë gjasa. Un kam informata që pak a shumë modeli që është prezentuar Kosovës, pra, modeli që është prezentuar Kosovës, kur ishin ekipi 5 e madhe në Prishtinë, është të shtunën e kaluar. Për cilin ata thanë, po, të shtunën e kaluar është modeli që përafrohet me atë që e ka prezentuar organizata gjermane Friedrich Ebert Stiftung.